de diyalik. Kodo kalın kalamet. Ona böyle uğraşsa, böyle çatdani. Bugün dua uğur. Bugün zaten dua uğur. Çakun kalın kalamet de miyve. Kavşkulda, kodi peca, dukandı dvideyi tu. Vi başkiye balı vizyon meni. A ka përën të bashkia? Vi van gjushin tu! Të vi van gjushin të qarë me poplin tu! Unë dua rrugën! Të kalëm i kalëm e të djarë këtu, du me ti për njëri sot! Do pëkojmë rrugën! Ne i makinë të ke polisi pare! Ne i makinë të të mërë këtu! Ama e polis ka kultua, jala! A je ka bërë tur! Vi të vi van gjushin të vi A tur për burë me më gjuhë me thonë polisi? Ne i makinë të ke si lorraton të shkëtë shkolla! O bu gece 1500 metre po vizat bazda. Para minuta shkëtë dhe verden komra e gjiki. Po me më kush polis? Po që e për polis? Po që a gjinë e më një? Ne i makinë të me makinë të ke si lorraton. Pa i ka bërë të tur! Pa i për punë të, ne kemi kalemaru se bani urë! Bani urë për ne! Do të një juve sot po pengoni punimet që bëhen për mbylljen e këti kalimi këtu në unazën e Kënetës. Jo, ne nuk po pengoni punën, ne po protestojmë për një... Pse protestoni jo? Ne po protestojmë për një të pa drejt që i bëhet këti komuniteti, duke parë vetëm në arsye mundësi këti komuniteti për të lëvizin të aks këtu, divijohet këtë aks, divijohet një projekt, nuk e di ku marrin leje, nuk e di se si punohet në këtë vend, vetëm këtu është katastrofë. Duhet të logaritës me vitet të që nga fundi dhe të shkojmë lartë, sa nga të shpenzojmë ne, ku do të kalojmë ne, një banor me karosë ku dalin ka për të kry një nevojt vetën, si të ta marojnë, si të ta zjedhin problemin. Kalomaj, si të ta zjedhin problemin, do shkojmë të semafori dytë, do shkojmë fund, këta e më dhvim të shkolla, kjo është një pat drejtësi e jashtë zakonshme. Kjo rruga marë emri rruga e vdekjes në vite për shkak të aksidenteve të shumta rrugore që kanë ndodhur. Kjo është rruga e vdekjes për vetëm arsye se nëse do funksionojë semafori këtu, do jetë një zgjidhje perfekte. Duke funksionuar tash që vjen punësin një semafori aty lart, makinat ulin shpejtësinë dhe asnjë lloj aksidenti s'ka për të ndodhur. Ndërsa kjo bëhet për vetëm arsye se ndoshta harxhohet buxheti i shtetit me këtë semafor, unë nuk di arsye tjetër. Kjo është zgjidhja më e mirë vetë në funksionim semafori. Jo të hiqet. E tjerë për interesimin që keni bërë me arkeologja junë, unë kam shpinë këtu edhe kam vendet e punës që i kanë bërë që unë atu kanë investu një jetë, 10 vjetë në gurbet. Kur i vje punat, myllet kjo këtu nuk më shërben vesh mu personalisht, kjo i shërben me mija banorë që jetojnë në lojën e Shkozetit. E bilese dhe dursit, se edhe dursa kalojnë këtu. E më kanë pasuit me mija vdekje këtu të ndohë dhe aksidentet ashtë 10 vjetë që punoj këtu, se janë nuk funksionojnë në semafor. I lutëm shtetit, s'kem janë si vrejti për një asë njonin shtet, në shofë se aj shtet që funksionën, i japim votën, na regulojnë semafor. Mos kemi vdekje ma, se na u trishtum të pa vdekje për dit, aksidente për dit, për semafor të këtu. Unë them, edhe jam plotësisht e binur, me të natu fatura që ja paguim shtetit e taksa, që ka mundësi të reguloj këtë semafor. Zmija nga do kaluj, prej anë, dhemi nga, dhemi kërë e mëllë. Let's go.